Se se tregot amon, jo, jo. Se nuk e tregot amon. Se nuk e tregot amon. Atje në Meksik, imagjino ishi në Meksik. Ula i, unë ishi, ja kisha përgatit, ula i kshu, tha, ua, tha, i thash, o të lidh pucën e, thash, mos e shefti. Dhe paguita bërë në ujmarë, në violin, paguita, i dhash u nasën, e në Meksikani tjetër, i dhash $100 me armë, me u nasën, moj një $100 nuk erdhe në violin, e tjetër, moj $100 me u nasën, e smerë dhe ashtë në kanonë. Tregoj e ta marë, Meksikani. Nuk është të vërtet. Si nuk është vërtet. Jo, nuk është të vërtet, u nasa ishte. Ja, po, e nasën e fije, ka ashtë të pashtër.